pikërisht nesër në skenën e teatrit Aleksandër Moisiu në Durrës do të ngjitet shfaqja Elektra e teatrit Shëtitës Çajupi. Ne do të kemi të ftuar në studio pikërisht aktoren që interpreton Elektrën, Laura Nezhën, por edhe regjisorin e kësaj shfaqje, Kiço Londo, për t'na treguar për emocionet edhe pikërisht momentet e paraprgatitjes për premierën e ditës së nesërme që ata kanë në qytetin e Durrësit. I presim në studio me shumë zor tërpitje. Laura Nezhën, Kiço Londo, mirë se erdhe Laura. Faleminderit. Kiço, mirë se erdhe i dashur. Falenderoj që je këtu, kënaqësi që kam në studio. Faleminderit. Si gjithmonë, një tjetër sukses, jam e sigurt, edhe kjo shfaqje për ju të dy, apo jo? Po përpiqem. Ju falenderoj që jeni këtu. Do doja që të uleshim edhe pse di që i keni orët tani të numëruara, le të themi sepse premiera po vjen, 24 orë le të themi kanë ngelur, pak a shumë në të këtë orë si nesër, ju do të jeni në skenë, duke u bërë gati. Kështu që ju kemi shkëputur nga koprovash, faleminderit që keni ardhur. Ju ftoj të ulemi. Faleminderit. Dhe të na tregoni diçka rreth përgatitjeve të kësaj shfaqje. Një shfaqje e cila duhet thënë, impresionon shumë që nga posteri, që kur e sheh njërë te pedonalia në Tiranë, kur ecën edhe sheh Laura Nezhën aty me ato copën e mishit. Është intrigues posteri, është? Impresionues, intrigon, pa diskutim, dhe ti pyet, çfarë po bën, çfarë është kjo? Bëhet qefi, sepse një nga qëllimet ka qenë që ne ta kalojmë teatrin, ta bëjmë më tërheqës dhe më joshës, edhe në drejtim të marketingut, që qoftë edhe një poster që bëhet, mos bëhet sa për të thënë, po të bëhet për të tërhequr vëmendjen e kalimtarve. Po dhe të kemë të kuptim në lidhje me subjektin edhe me... Pa tjetër, donim diçka edhe pak kinematografike, diçka të përzirë që të ngjallte interes. Që Laura me atë copën e mishit aty çfarë do të thotë? Le ta shohim pak posterin, ne kemi posterin për ta parë pak? Ideja e posterit është që të përcjell atmosferën e shfaqjes. Jo, këtu kemi një foto tjetër të Laurës. Po, janë disa postera. Ja, i gjem, dhe sjellim. Kjo është një tjetër, që është Laura gjithashtu. Po, që ajo është më impresionuese se ajo bën shumë çudit për shtëpi. Vepra jonë, përveç se shumë emocionale, ekstremisht emocionale, për shkak të zhvillimit të ngjarjeve, të një familje fatale, të një familje që vazhdimisht vetë vritet brënda vetë, vetë asgjësohet, është që të kryojmë idene një, do më kryojmë vetë asgjësim, kryojmë idene një kasapane. Pra, qëfa që është nga njëra në shumë emocionale, do të thëshë hiperemocionale, nga anë tjetër është edhe shumë fizike, shumë... Shumë e zezë, shumë e vuajtur, njerës që vriten, njerës që klithin emocionalisht, njerës që klithin nga dhimbja shpirtërore, njerës që klithin nga dhimbja fizike, bëhet fjalë pra për vrasje nëne, dhe të vrasësh nënën në një mosh të madhe, pra ti ke shkaluar të 20-ta, të vrasësh nënën, është e rëndë, është e zezë, është midis justifikimit dhe mos justifikimit. Dhe... Ja, kjo është posteri, po. Kjo është një nga posterat e tjerë shumë të bukur, që më pëlqen shumë. Kjo është ai që mbetet në mendje në fakt. Po, kjo është posteri, nga të katër, kjo është posteri që mua personalisht më pëlqen më shumë. Kemi folur shumë shpejt me Laura, në ditët e para të fillimit të provave, për një denë e posterit, edhe pastaj... Donim t'i jepnim imazhin e një heroine, një vajze, një heroine hakmarse, sepse kjo është Elektra, ajo që hakmere dhe kërkon të vendosë drejtësi gjak me gjak. Ky është qëllimi i jetës së saj, ajo ka jetuar për këtë moment, dhe ky është pikërisht momenti i cili trajtohet nga autori në shfaqje. Vetëm ka një gjë që nëse në poster thret thelja gjaku, në shfaqje ka një gjetje më artistike, do më thënë njerëzit nuk do të terrorizohen, ka shumë vrasje, por nuk ka gjak. Pra, ka një mjetë, është zgjetur një mjetë teknik, një organizim i betejave skenike, që të ndodhë vrasja, të ndodhë beteja, të kacafitun di motrat, kacafitet motra me vlant, kacafitet motra me nënën, por gjak në skenë nuk do të duket. Po ka qenë,
Është një element i intrigues që për ti në ram dakord në fillim dhe e realizuam. Unë dua që të sillim pak momentet e xhirimit që kemi marr pikërisht nga prova tuaja në përgatitje sipër të kësaj shfaqje dhe sigurisht do të vazhdojmë edhe më pas me si po e përjeton ti, çfarë është Elektra për ty, e vështirë apo si duhet apo ndoshta je gjetur mirë le të themi në këtë rol e ke përballuar lehtësisht. Përgjegjësia e re është çdo rol që marr për sipër. Elektra është e vështirë, pa diskutim, tragedit në vetvete janë shumë të vështira. Ato kemi biseduar që në fillim e profesorin, kur marim për si për t'i hymë një punet të tjelë. Tragedit nuk ndosin në veprat e tjera, ku ti ngjarjen apo lajmin, personazhi e merë pak më të latuar, pak më gradualisht. Tragedia ka kulminacione të frikshme, dhe më thënë nga pika 0 mund të shkoj në 100, edhe kjo është pikrisht vështirësia në tragedi, që së pari është lot dhe vajtime dhe gjëmë gjatë gjithë kohës, një shpërthim emocional i papërmbajtur, që fillon edhe nuk i dihet fundi. Është surprizuese për mua çdo provë, çdo natë, çdo kalim që ne bëjmë, është një test për veten. Po, pa dyshim që prej Antigonës, që ka rreth 3 apo 4 vjet tashmë që është vënë, më kishte marrë malli për një tragedi. Kiço, pse sollët Elektrën në skenë? Se vendose. Shiko, e dashur, po, e thira, kur më pyetët, i thira kësaj, shumë shpejt, ka një shprehje Einsteini. Kur një ide fuqishme vjen, nuk ka asgjë që të ndaloj. Erdi momenti për Elektrën, erdi momenti për të, e gjithë shfaqja është një klithëm. Në tërën është një klithëm. Dhe natyrisht regjizori është ai që jep formën klithmës. Elektra, për t'ju përgjigjur pyetjes suaj, erdhi si një klithëm për të mos ju dorëzuar errësirës. Për të qenë më shumë në krahun e dritës. Për të pasur më shumë dritë. Për të pasur më shumë dashuri, më shumë ëmbëlsi, sepse jeta jonë është mpleksur keq. Dhe nga njerë më kap pesimizmi dhe mendoj që gjerat janë përmbysur të këne në mënyrë të rrezikshme. Është një thirrje e ca njerëzve, do më dhe 14 veta dhe unë i konsideroj përveç atyre që janë përreth neshë, ekipi është 25 veta që punon, një ekipi ma, është një ekip me të krisur. Dhe më thënë, nuk jam vetëm unë, Laura, apo 3-4. I gjithë ekipi është një ekip, i krisu një ekip që ka një kimi të lartë, me disë vetit, dhe me njëri tjetërit, dhe ka një kimi shumë të madhe me Sofokleun. Më duhet të them që ne kemi një përkthime Enkastonin, nuk një janë me 3 përkthime të tjera. Ashtu si kundrë dhe shfaqja është e jona, ka një këndvështrim dhe një optik. Edhe Kasti ishte me një numër të konsideru shumë aktorës, le të themi. Po, janë 14 aktorë, është i kast shumë i madhë, më duhet të nënvizoj... Është dashur pun, besoj. Po, pa tjetër, shumë i madhë. Edhe presa ku është ka njësë në fakt, po. Më duhet të nënvizoj që kjo është nga rastet e ralla për të mështërë në unik që një trup jo zyrtare merë përsi për të bërë një vepër kajt madhe. Në përgjësi i bëjnë teatrët zyrtarë, teatrët që mështetën nga shteti ose nga rajonet, nga bashkit. Ne mi një teatrët që funksionojmë të shkëputur nga ky sistem teatror. Në përgjësi teatrët zyrtarë është për çështje fondesh, le temi që ka një suport të madhe dhe është më elektë, po ju si keni zgjidhur atër, duke që një teatrë privat? E kemi zgjidhur duke unë mbështetur kryesisht e miqt. Të miqt e teatrit, teatri Shëtitës ka një numër të konsiderues shumë miq që realizojnë shfaqje. Ne bëjmë shfaqje për fëmijë, me njerë në basë kësaj kemi 3 shfaqje në Cerik dhe 3 shfaqje në Gramsh për fëmijë, pasaj në fund javën tjetër do jemi në një qytet tjetër, pasaj do këthejmi me njerë në Tiran, për të qënë 3 netë në Tiran, pasaj do lërgëmi dhe do këthejmi do më thënë, vazhdimisht në Tiranë, nga 3 ditë e 3 ditë, fillë jam e java... Po, edhe për Elektrën ishte itinerari, ishte shumë i bukur, me që të gjuam edhe në kështë. Po, zgjodha këtë... Për gjatë rrugës e Gnatja, do të shkonte në këtë shfaqje. Shfaqje, do këtë e të Tiranë, sepse e Gnatja vetë ka pasur një
lëvizje, është një treta e popullsisë së vendit të Tiranë, padyshim që do të kushtojmë shumë rëndësi. E fillojmë me Durrësin me idenë që do kthehemi prapë në Durrësë, domethënë ne mendojmë që çfaqja do shkojë mirë, e kemi provuar dhe me vepra të tjera që jemi kthyer nga dy herë nëpër qytet dhe kemi shkuar mirë, dhe do të vazhdojmë nëpër këtë rrugë me emër të madh Egnatia e gjatë, që lidh ka lidhur Romën me lindjen. Dhe do të ambarojmë shfaqen në Athinë. Kemi bisedime me teatron, me një teatr në Selanik dhe me një teatr në Athinë. Pra, shfaqen do të udhtoj, është një shfaqe e antikitetit, është shumë e rëndësishme kjo. Është një shfaqe që mbështetet në aktor, duke filluar që nga spala e shfaqes, po dhe nga aktor të tjerë, kemi marrë një aktore nga Teatri Kombëtar, kemi aktorin pothuajse stabil, mbas laurës në Teatrin Shëtitës, që është Aler Çelo Aliej, edhe aktorët të tjerë, deri tek studentët e Akademisë të Arteve, të cilët janë shëmbullorë në përkushtim. Më duhet të them për ballë jush, sepse ju për herë na keni mbështetur, na keni kuptuar në misionin tonë. Ne nuk punojmë, ne jemi më shumë se sa puna. Me jemi mision, ashtu si shkundre dhe ju e në një mision që ka shumë vite që e bëni edhe që të paktën për teatrin, unë ndjem shumë mirë kur jam për baljush. Është shumë e vështirë të bësh Sofokli. Është akoma më vështirë të zgjedhësh Eleksën e Sofokliut, dhe jam fare sinqert kur them që kapacitetet artistike, filozofike, psikologjike të veprës janë mbi kapacitetet e stafit. Por zotësia e stafit është që me përkushtim ka mundur të jetë i thjesht, i sinqert, vlerësues ndaj autorit dhe ndaj veprës, dhe kam përshtypjen që kjo do jetë surpriza më e bukur për publikun. Një harmoni e një stafi fantastike, shumë të përkushtuar, shumë në mision, përballë një vepre të madhe që është e padiskutueshme për këtë, dhe më lejoni të flas profesionalisht, të gjithë autorët e mëdhenj, çfarëdo që kanë shkruar, e kanë ngjyrë penën mbi Elektra. Asgjë nuk ka lindur, pra mitra e teatrit të madh është Sofokliu, mitra, qendra e mitrës së Sofokliut është Elektra. Elektra, shumë e bukur kjo. Mirë. Kalojmë pak të disa detaje, po që s'janë dash detaje, sepse detaje bën diferencë, kemi ca maskat bukura aty te posteri po. Yt, janë pjesë edhe e shfaqjes, përdoren maskat? Po, kori mban maskat, dhe kemi fatin që të jenë prodhuar nga artisti math në Shkodër, i cili ka prodhuar edhe për Hollywoodin maska. Jo, kjo është maska e Ice White Chat, po. Fragmente të gjitha maskat e filmit. Edita Dorë ka prodhuar edhe... Pra, është i njëjti autori, njëjti mjeshtër, që me duart e ti ka realizuar këto maska. Po në Shkodër. Dhe që është shqiptarë. Quhet Azi Angoni, dikur ka drejtuar me mjeshtëri teatrin e Shkodrës, tani ka një punishte... Është ai personalisht që ka realizuar maskat dhe Ice White Chat. Po, të gjitha maskat, të gjitha maskat, jo vetëm maskat, të gjitha maskat e përdorur në atë film, se nuk është vetëm... Po, i ka bërë ai, ai e bërë ai, e kërkuam, dhe në mënyrë të dedikuar me... E ka sjellë ko rekord. Ja duroj, edhe Laurës, edhe Korit, në një ko rekord, një artist i jashtëzakonshëm. Merrem me mend e ka prodhuar maskën pa e patur fare parasysh, do të thënë pa e patur fytyrën time aty, dhe kur e kam provuar duket sikur kisha bërë mira prova. Qartë, qartë. Venecia furnizohet nga Shkodra. Po, është për maskat e saj jashtëzakonshëm nga një tjetër person. Dhe është një personalitet në Shkodër, i cili ka komunikim përmes internetit, se tani me gjithë botën, do me gjithë botën porosit me sasi të mëdha maska në Shkodër. Shumë e bukur. E falenderojmë Angonin. Do t'i ruani fort ato maska, do t'i ruani fort në atë rekuizitën e teatrit tuaj Shëtitës, apo jo? Po, patjetër. Megjithëse fjala ju jeni Shëtitës, po ku i ruani pikërisht këto elemente skenografisë, të cilat ndoshta mund t'ju duhen? Në Tiranë, kemi një ambient që dikush na ka ofruar. Aty ruajmë kostumet, ruajmë dekoret, sepse kemi nemin teatër repertori, së shpejti me Laurën do të shfaqemi në një projekt jashtëzakonisht madh, i rrallë, për të pasur një festival me protagonistë Laurën të shumë veprave.
njëkohësisht, pra do të akordohemi, nuk po them numrin dhe këto, po do të akomodohemi në një qytet për shumë ditë dhe çdo natë do ketë ka një shfaqje në disa qytete të tua. Pse është Laura Nezha protagonistja e pjesës më të madhe të punëve të tua? Për faktin e thjeshtë se është e talentuar. Për faktin e thjeshtë që është shumë njerëzore, është shumë e guximshme, është rezultative, dhe unë nuk e fsheh që e kam shumë gjanë, Laura. E kam shumë gjanë. Jam shumë mirë në një punë me Laurën, si kundër jam shumë mirë me gjithë të tjerët. Ajo që bën bukur Laura është që kimin që kam unë me teatrin, Laura ma kupton dhe e bartë shumë mirë atmosferën në grup. Pra është jashtëzakonisht sociale. Gjë që është e rrallë për artistët, sidomos në Shqipëri. Do më thënë, natyrisht ne jemi në një tokë të minuar, ambicjet janë ambicje, kërkesat janë kërkesat. Po kam dhe një pyetje për Laura, sepse Laura kur ka nisur të është prezentuar para publikut, të është prezentuar në disa dimensione, le themi, edhe si këngëtare, jo vetëm si aktore. Ndoshta ka qenë bashkëpunimi i vazhdueshëm edhe shumë i suksesshëm me Kiço London që të ka bërë të peshoria pikërisht nga ana e aktrimit dhe ka harruar fare këngën. Jo, është drejt kjo. Rruga e ka treguar, domethënë se si kanë marrë ekuilibrat, edhe në fakt unë ja them edhe shpesh profesorit që nëse nuk do të ishte në këtë tregun ton, në këtë vendin ton, ashtu me të mira dhe të këqija që ka arti për të zhvilluar këtu, nëse nuk do të ishte për këto kryerole që ti më jep besim për ti i bër, nuk jam e bindur nëse do të kishte qenë kaq vazhdueshëm rruga ime në teatr, jo për zgjedhjen time, po siç thash për faktor të jashtëm që nuk varen nga ne artistët her pasere. Edhe mbase do të kishte peshuar më shumë nga kënga. Do të nuk më besojnë tani kur them vërtet nuk kam kohë të shkoj në studio. Ose teatrit merr shumë kohë, nëse do ta bësh ashtu siç duhet. Një pyetje tjetër, ka ndryshuar kohët, frekuentimi i teatrove, i shfaqjeve teatrale është rritur shumë, tani ti e ke vështirë gjesh bileta kur do të shkosh të shohësh një shfaqje, sidomos ato të suksesshme dhe që jehojnë. A është fitim prurës par nga ana e një sipërmarrje biznesi teatrit? Do të thënë, jo, dua të them, a e nxjerr ato shpenzimet e veta të paktën? Shikon, nëse nuk ndihmohesh nuk fiton dot me teatr. Okej. Pra mbetet sërish të i vështirë. Kam një përvoj pak më të gjatë se kolegët të cilët i qmoj shumë dhe u përullem për çdo sakrificë që bëjmë për teatr. Cilët do qofshin, ku do qofshin, qëfar do koncepti dhe ideje që kanë për përprimtarin time, qëfar do që ndërmi që kanë, nuk më, do më thënë, i mirë kuptoj në këtë pikë. Nuk fitohet me teatr, por me teatr bëhet një gjë më e madhe. E dashur Udin, se po mendoja pra pyetjen, më nga cmoj pyetje ju e partë. Edukohet, them unë, më shumë se sa. Po, që go. E kjo investimi më i madhë që më bëhet. Për të bërë dhe përgjigjen e pyetjes parë që më bëhet dhe këtë tani, botën nuk e ndryshon dot, as politika, as shkenca, as teknologjia. Bota, aqë sa ndryshon, aqë pak, ndryshon vetëm për mes të atë. Nuk ka asë një gjithë tjetër. Teatrit, artit dhe kulturës, pa diskutim. Do më falisht e pak sekonda, lidhur me pyetjen tuaj të parë. Ka një anekdotë, ka një histori indiane, që një gjysh bënde mua bet me nipin e vetë, edhe po e pyesht a i, dhe gjysh i tha, njeriu ka brënda dy uqër, një të mirë edhe një të keqë. Dhe nipi i thotë, gjyshtët, po kush triumfon në fund? Dhe gjyshi i përgjigjet me qëtësi, a i të cilin u shqenjë. Faqja jon ka këtë mesaj, të u shqenjë të mirën, të u shqenjë tolerancën, të u shqenjë të bardhën. Në mendoj që kjo mesazh ka që bukur edhe dua që ta përmbyllim këtë bisedë sot këtu për të kujtuar edhe njerë që nesër është premiera e Elektrës në Teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës për të vazhduar më pas. Për sa ditë do të vazhdoni tjeri në Durrës? Jemi në 3 ditë në Durrës, pasaj do të themi në Tiranë në Teatrin Kombëtar Eksperimental, do t'i bëjmë publike shumë shpejt, të gjitha datat. Në faqit besoj në media sociale tuaj, edhe të teatrit Shëtitës, apo jo, nesër jemi në Durrës.
kërkesat janë të shumta. Kemi një start të mirë të interesimit. Bukur. Po gjithsesi në faqen tuaj në media sociale Teatri Shërtitës Çajupi, të gjitha të interesuarit e gjen aty. Po mund të kontaktojnë aty, mund të shkruajnë. Edhe për të gjetur biletat. Ju uroj shumë suksese. Shumë faleminderit. Nesër edhe faleminderit shumë që ishit sot në studio me ne. Faleminderit. Faleminderit. Ishte një bazdite shumë e bukur mes dy bjondeve. Ju falenderoj shumë, ju falenderoj shumë. Po edhe për ne kënaqësi e madhe që të kemi. Gjithmonë kjo është shumë original, edhe me mesazhet edhe me idetë që sjell në studio. Ne ndajemi këtu me të ftuarit tan, kemi publicitet, do të kemi pas pak një tjetër të ftuar, të cilën ne gjithmonë e kemi në studio në një tjetër këndvështrim, kurse sot në pjesën e tretë do të vi komplet ndryshe. Do ta zbulojmë pas pak, themi shpejt.